Shkon në demokratët, po flas kështu tash edhe unë, në të djathët, shkon në protesta në vitet 97-2005 me ta tabela 3B. Berisha, Bush, Berlusconi. Okay. Pra, dhe thënë, kam shkuar edhe unë, bile, me këto lloj pletash në pra, ka qenë shumë i afërt për ne Berlusconi. Sigurisht, edhe majtë italiane, nuk duhet ta mohojmë të gjë që edhe Prodi, po edhe tjerë më parë kanë patur marrëdhënie të ngushta me ne, nuk diskutohet. Italia është i vend, shikoj, operacioni Pelikano, operacioni Alba, konferenca donatorëve në 70-të ambasadorë apo në hotel kur bën një konferencë donatorë që organizoi Italia. Ja, pra Italia ka qenë gjithmonë vend shumë i afërt. Berlusconi ka atë, po themi, një lloj energjie, një lloj, ku diun, se është politikan i veçantë, është populist. Këtu vinin edhe politikanë tjerë të diasporës italiane, Selva, Butilione, po s'kan karizmën e, s'kan patur karizmën e Berlusconi. Të pak në të djathtë kemi pasqenë mësuar me këta emra shumë. Kazini, Fini, edhe kush në opozitë. Domethënë, më kujtohet një rast kur erdhi zoti Berlusconi në Shqipëri, ishte zoti Nana, bën një vizitë duke në matë ura e Zogut, të financoi Italia. U inaugurua ura. Edhe s'bëri se batuta atje dhe unë i shkriu gjithë, po themi, po ka qenë njëri shumë i këndshëm. Unë atko isha gazetar, ishin ato vite dhe pra ambasadori më ka mendë mirë që u inaugurua ura matit. Pastaj marrëdhëniet e Berlusconit me Berishën kanë qenë padyshim ekselente. Kjo nuk mund të diskutohet fare, po edhe Nana ka qenë shumë, në një moment ka qenë shumë mira. Ka qenë një lloj treshje Berlusconi, në një moment Nano Erdoğan, bile shkundot e dasma e djalit kryeministit Erdoğan atë kohë. Pra domun ka qenë shikoj njëri mik i ngushtë i të gjithë politikanëve shqiptarë që kanë qenë pushtet, por edhe aty që kanë qenë opozitë. Parasisht që kishte i qasje të qartë ndaj presidentit të tij ndaj zotit Berisha, nuk marrë dhe në asë fërkimi zotit Berlusconi me një politikanë të shqiptarë të majtë, as me Nanon, as me Ramon, as me edhe me skën tjetër.